Ndërsa në Kosovë, dita e ndërkombëtare e gruas është shënuar me thirrjet për respektimin e të drejtave të grave me bazë dhe te ligjet e vendit. Në një protestë të mbajtur në Prishtinë, përfaqësuesit e shoqatave të grave kërkuan shërbime më të mira shëndetësore. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Përfaqësuesit e grave në Kosovë thonë se kushtetuta e vendit u garanton grave të drejta të barabarta në shoqëri, por ato bëjnë thirrje që këto të drejta të zbatohen edhe në praktik. Në ditën ndërkombëtare të gruas, veprimtarët për të drejtat e grave kërkojnë fuqizimin dhe ngritjen e rolit të tyre në të gjitha sferat e jetës. Në një protestë në qendër të Prishtinës, Iqbale Rogova nga Rrjeti i Grave të Kosovës tha se institucionet e Kosovës duhet të punojnë më shumë në forcimin e mekanizmave për barazi të vërtet gjinore, sikur për zhvillimin demokratik të shoqërisë në Kosovë. Sot është 100 vjetori i ditës ndërkombëtare të gruas. Para 100 vjetëve, gratë kanë dalë, kanë protestuar dhe kanë kërkuar të drejtat e tyre. Kanë kërkuar kushte më të mira në punë. Kanë kërkuar të drejtën për votim. 100 vjetë më pas, ne përsëri jemi në rrugë, jo vetëm në Kosovë, por në gjitha vendet e rajonit edhe në botë. Gratë akoma kanë nevojë që t'ju plotësohen kërkesat e tyre. Protesta u zhvillua me motën, nuk duam lule, duam sigurim dhe shërbim cilësor shëndetësor, që si pas drejtuesve të këtij rjeti janë të munguara në Kosovë. Ne kërkojmë sigurime shëndetësore, kërkojmë shëndetësi efikase, shëndetësi më cilësore, sepse mungesa e tyre po e varfron çdo ditë Kosovën. Në urimet e tyre me rastin e 8 marsit, autoritetet ndërkombëtare në Kosovë kanë bërë thirrje për më shumë përfaqësim të gruas në institucionet vendimtare. Në një komunikat të shefit të misionit Organizatës për Siguri e Bashkëpunim në Evropë, Werner Malhofer, thuhet se motoja e protestës së sotme në Prishtinë shpreh nevojën që përfaqësimi gjinor dhe respekti për të drejtat e gruas të jetë në agjendë të përditshme të gjitha institucioneve publike. Shkalla e ulët e punësimit të grave, vështirësitë për qasje në shërbimet shëndetësore, shkalla e ulët e integrimit në ekonomi si dhe numri i vogël i grave në pozitat udhëhecse në administratën publike vlerësohen të jenë ndër faktorët kryesorë që ndikojnë në pozitën jo të mirë të gruas në Kosovë. Raportet e herpasëshme vënë në pa pozitën e vështirë dhe jo të barabartë të grave në Kosovë. Statistikat botërore flasin se shumica e viktimave të dhunës familjare janë femra me 95%, që nënkupton se shumica e kryerësve të dhunës në familje janë meshkujt. Kosova nuk bën përjashtim. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.